Ndërmjet shumë komponimeve organike që i përkasin familjes aminoacideve, 20 prej tyre mund t'i gjejmë në organizmat bimor dhe shtazor. Këto aminoacide sigurisht kanë tipare të përbashkëta. Grupi karboksil dhe grupi amin janë të lidhura në të njëjtin atom të karbonit. Aminoacidet gjithashtu mund të kenë edhe grupe të tjera funksionale përveç grupit amin dhe grupit karboksil. Në vargun anësor mund të ketë grup sulfidril, grup hidroksil, si dhe grupe tjera karboksile dhe amine.